Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përzjeni arat me këtë përbërës dhe shëroni një nga problemet që prek pothuajse të gjithë njerëzit. Konsumi vetëm gjysmë filxhani ara në ditë mund të ulë nivelin e kolesterolit dhe të sjellë shumë përfitime për shëndetin tuaj. Arat janë të mbushur me vitamina dhe lëndë ushqyese thelbësore që japin shkëlqim natyror lëkurës suaj, citojnë ekspertët e Brightside. Ja avantazhet që do të keni nëse hani arat çdo ditë. Ato mund të parandalojnë plakjen e parakoshme. Arat janë të pasur me antioksidantë që mbrojnë lëkurën tuaj nga dëmtimi, siç është ekspozimi nga diellji. Konsumi disa arave në ditë mund të shmangë rrullat e fytyrës dhe ta bëjë lëkurën të duket më e freskët dhe më e shëndritshme. Arat janë gjithashtu të pasur me vitaminën B, e cila mund të zvogëlojë pigmentin e lëkurës dhe të ndihmojë trupin tuaj të prodhojë qeliza të reja të lëkurës, të cilat janë të shëndetshme. Arat e mbajnë lëkurën e hidratuar. Arat ofrojnë yndyra të shëndetshme omega 3 që ndihmojnë në balancën e prodhimit të vajit, largimin e toksinave dhe bllokimin e lagështisë që i duhet lëkurës suaj për të qëndruar gjithashtu më të lumuar. Ato mund të zvogëlojnë rrathët e errët poshtë syve. Kur zgjoheni me rrathët të zinj poshtë syve, zakonisht merrni disa kuba akulli për të shpëtuar prej tyre. Arat kanë vitamina E, e cila zvogëlon rrullat e zinj dhe problemet e tjera të lëkurës poshtë syve. Arat janë të mira për shëndetin dhe skalpin e kokës. Antioksidantët dhe acidet yndyrore të shëndetshme që qëndrojnë te arat mund të ndihmojnë në stimulimin e folikulave të flokut, duke bërë ato të shkëlqyeshme për volumin e shëndetit më të mirë të tyre. Ngrënia e arave gjithashtu mund ta bëjë lëkurën të shëndetshme, gjë që mund ta mbajë atë larg nga zbokthi, madje edhe nga kruajtje dhe probleme të tjera. Arat kanë dy fishin antioksidantëve krahasuar me të gjitha rrorët e tjerë dhe çlirojnë organizmin nga radikalet e lira të cilat dëmtojnë qelizat që shkaktojnë shumë probleme. Sipas ekspertëve, arorët janë përgjithsisht të pasur me acide yndyrore omega 3, vitamina dhe proteina. Megjithatë, ekspertët e ushqimit shpjegojnë se njerëzit nuk konsumojnë arorë mjaftueshë. Sipas një studimi të cilit i referohemi sipas Health.com, njerëzit nuk konsumojnë mjaftueshëm arra në ditë. Sipas të dhënave, konsumi arrave parandalon problemet e zemrës, diabetin e tipit 2 dhe radikalet e lira. Në veçantë, ngrënia e 8 kokra arra në ditë ju mbron nga problemet e zemrës. Ato konsiderohen si një ndër ushqimet më të shëndetshme për njeriu, përveç se janë të pasur me shumë antioksidant, arrat përmbajnë fibër, protein, vitamina dhe minerale. Shëndeti mendor do të përmirësohet ndjeshëm nga përdorimi i arrave. Një nga aspektet më interesante të arrave është roli i tyre në përmirësimin e shëndetit mendor. Arrat ndezin plot 3 transmetues nervor të trurit, dhe një studim amerikan analizoi përmbajtjen e antioksidantëve të 10 arrorëve të ndryshëm. Nga të dhënat, autorët e studimit zbuluan se arrat ishin më të pasura se kikiriket, bajamet, fistikët dhe arrorët e tjerë. Sipas tyre, antioksidantët që gjenden te arrat janë 15 herë më të fuqishëm se vitamina E. Njerëzit i shmangin arrat me idenë se ato përmbajnë yndyra, por këto yndyra janë në poli të pangopura dhe mono të pangopura, të cilat mbrojnë enët e gjakut. Shkencëtarët amerikanë shpjeguan se mjaftojnë 8 arra në ditë për të marrë përfitimet maksimale të tyre. Sipas tyre, duke ngrënë 8 arra para bukje, njeriu mund të mbas peshën e tepërt, sepse arrat nxisin ndjesinë ngopjes sa fat gjatë. Duke konsumuar 8 arra çdo ditë me stomakun bosh pra para ngrënies, njeriu do të përfitojë protein dhe minerale të nevojshme. Arrat janë të pasur me kalium, magnez, fosfor, hekur, vitaminën C dhe B, të cilat e mbajnë organizmin të fortë, madje edhe shumë të shëndetshëm. Arrat janë ndër frutat më të shëndetshme për njeriu. Ekspertët rekomandojnë edhe dobitë tyre pasi mund të ofrojnë shumë përfitime. Arat janë të pasur me acide yndyrore dhe ushqejnë në trurin. Acidet yndyrore omega 3 që gjenden në shumicë të arat zhvillojnë në trurin, përmirësojnë kujtesën dhe proceset e tjera të shëndetit tuaj. Arat përmbajnë proteina, vitamina, acide yndyrore omega 3, lektin dhe yndyra të shëndetshme. Arat përmbajnë sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folat dhe tiamin. Gjithashtu arrat përmbajnë edhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, magnez, fosfor dhe hekur.
Arat janë gjithashtu mjaftë të mira për organizmin. Omega 3 dhe omega 6 janë dy acidet që nevojiten trupit për rritjen e qelizave, imunitetin, gjakun dhe parandalimin e sëmundjeve. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivellet të larta të kolesterolit. Arat, falë prezencës acideve yndyrore omega 3, uli nivellin e kolesterolit të keq. Vaj arave përmban biotin. Kalium, omega 3, omega 6 dhe 9, këto element forcojnë në folikulat e flokut, evitojnë rënje dhe trajtojnë zbokthin. Arat ka në veti të mira kundër miku dhe mbajnë larkë infekcionet. Vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant natyror, ndihmon në luftimin e radikaleve të lira si pasojë stresit dhe reduktimin e rrullave të fytyrës. Vaj arave ushqen lëkurën, zbart rrafët e zinë poshtë syve dhe relakson lëkurën. Gjithashtu arat përmbajnë kompleksin e vitaminave B si folati, riboflavina, tiamina e të tjera. Këto vitamina janë tepër të rëndësishme për gruan dhe për fetusin. Arat gjithashtu lehtësojnë në shenjat e shtatzanis dhe zhvillojnë në trurin e bebes. Arat parandalojnë edhe problemet të tjera të trupit duke përmirësuar trupin me antioksidant dhe fitosterole. Studimet e fundit kanë treguar se një grusht me ara në ditë redukton me 30% mundësinë e prekjes të diabetit tipi 2 tek femrat. Arat përmbajnë proteina dhe fibra që ndihmojnë në një dietë të shëndetshme. Arat i bëjnë mirë kockave falë përmbajtjes e acideve yndyrore omega 3. Ngrënia e arave është pasur me fibër që janë një ushqim i shkëlqyer për tretjen, si dhe luftojnë problemet me të. Gjëndra pjenale në trup prodhon hormonin melatonin që përgjigjet për gjumin. Ky hormon gjendet tek arat duke kthyer këtu në ushqim në një snek të përkryer në përmirësimin e gjumit. Arat përmbajnë edhe element kundër ekzemës, psoriazës, astmës dhe artritit reumatoid. Por ajo që është e rëndësishme është se arat përmbajnë acide të shëndetshme që mbështesin sistemin imunitar, duke parandaluar kështu riprodhimin e qelizave të dëmshme. Acidet yndyrore omega 3 parandalojnë çlirimin e ritmit të rrahjeve të zemrës, reduktojnë mbikësjen e gjakut dhe kanë shumë impakt në enët e gjakut. Aminoacidi kryesor arginina ndihmon elasticitetin e enëve të gjakut, duke reduktuar kështu rrezikun e sëmundjeve në zemër. Arat ndihmojnë edhe në përmirësimin e jetëgjatësisë suaj. Arat dhe vaji i tyre ka veti të shkëlqyer si astrigen, që ndihmon për të mbajtur lëkurën tuaj më të butë. Ajo është përdorur me sukses si një ilaç terapeutik tradicional për masazhe dhe nga industria farmaceutike dhe ajo kozmetike. Fruti arave si ushqim ka përmbajtje të lartë kalorive dhe yndyrnave, prandaj ajo mund të konsiderohet një ushqim super për njeriu pasi është e pasur me vitamina, duke përfshirë vitaminën B1, B2, B3, B5, B6 dhe acidin folik. Ajo gjithashtu është e pasur me magnez, kalium, zinc e të tjera. Arat konsiderohen një nga frutat që u gjenë në përdorime të ndryshme në receta dhe përgjithsisht në ushqime të shishme. Arat janë element mjaft të mirë për shëndetin e trurit. Ndërkohë që në veçanti, arat përmbajnë sasi të madhe acideve yndyrore të cilat e mbajnë zemrën të shëndetshme. Për më tepër, arat dhe arorë në përgjithsi janë të dobishëm në përmirësimin e funksionet të trurit. Ato paksojnë rrezikun e sëmundjeve të Alzheimerit, sklerozës dhe problemeve të tjera. Në rastin më të keq, këto ushqime vonojnë ose ngadalësojnë progresin e këtyre sëmundjeve të rrezikshme, thonë ekspertët e Healthline. Arat janë të vetmet që përmbajnë sasi domethënëse të omegës 3 me bazë bimore dhe acidit alfa-linolenik për të cilin trupi tuaj ka kaq shumë nevojë. Sipas të dhënave, rekomandohet ngrënia një grushti me arat çdo ditë, kjo sepse ato ofrojnë edhe proteina, fibra dhe magnez të bollshëm. Profili tyre ushqimori bën ato lehtësisht të kombinueshme me një sër produktesh të stinës. Shkencëtarët ndërkohë kanë kryer plot 180 studime mbi vlerat e arave dhe dolën në rolin përfundimtar se ato janë të mira edhe kundër problemeve kronike, rritjen e imunitetit dhe forcimin e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos së zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet të tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë tuaj.